Sot u bën 17 vjet nga masakra e Izbicës, ku vranë dhe u masakruan 127 civil shqiptar nga forca serbe. Për familjarët të rënve, kjo dit ngjall dhimbje të mëdha. Kam këtu të vranë babën. Sot 17 vjet bohen, janë emocionet e njëjta, janë dita e njëjtë, këtë djel ka qeni njëjti. Kam qenë 10 vjeqe në atë ku, janë emocionet pa përshkrushme, me hub një prend ose dikant të pazavëndësu shumë të familjes tonë, po shpresojmë që gjaku i tyne është liria jonë tash. Këtu e kom djolin e migjës, cenë e kohemin, i kom kushërit tjerë, i kom bia motrët e qatina cenit, dhe më thonë i ka pas dy motra edhe të dy hati ka të vrame për pjomava. Edhe në rritë Serbijës një vlaë ka pas 9 vjeç edhe të shkitja ka ndra. Në përkujtim të njerës prej masakrave me barbare që bën forcat serbe 17 vjet me par, ishte edhe krye parlamentari Kadri Veseli, i cili tha se forcat serbe vran dhe masakruan gra, fëmi, burra e pleq, vetëm se kërkonin liri. Ne edhim nga vim, dhe edhim cila është bara jonë. Si institucionet Republikës Kosovës do të punojmë çdo ditë që të ecim edhe me para bashkarisht njërën që ta zhvillojmë shtetin tonë, ta zhvillojmë Kosovën tonë. Veseli tha se institucionet e Kosovës nuk do të rreshtin se kërkuarin ndriçimin e fatit të të zhdukurve dhe vënjen para drejtësisë të atyre që bën këto krime. Veseli njerësh kërkoj unitet politik dhe institucional. Asë njerë më shumë se tash nuk kemi nevoj që të jemi bashkarisht. Bashkarisht me së ne që të tejkalojmë gjdo sfit, bashkarisht me ne që të tejkalojmë gjdo mos marveshje, gjdo mos kuptim me së nejsh, për arsye se kemi obligim, për arsye se edhe kemi vlezër, motra tona, babalar, cilët nuk i dim, edhe se ku i kanë trupat e tyre. Për të bërë nderime me rastin e 17 vjetorit e masakrës e Izbicës, ishin edhe përfaqësuesit e familjes së komandantit legjendar Adem Jashari dhe përfaqësues të institucioneve tjera. Sot jemi të buar këtu në Izbicë të Drenicës, të kujtojmë bitë edhe bijat më të mira të kësajane që e dhanë gjakun e njëmë për kitë liri qëllën na pekëzojmë i sot. Pushtu si Serbë, shpesh duke mos qanë e gjendje, të përballoj me tërmërinë dhe vetmohimin e bijve më të mirë të Kosovës, u hakmon në mënyrë më mizore duke vrarë, masakruar gra, pleq, fëmi. Vaj vetëm i cilëve ishte ekzistenca atyre në këtu troje stërgjyshore dhe të qenurit shqiptar. Masakra i Izbicës është njëra ndër masakrat e shumta të forcave serbe që kryen në vitin 1999 në Kosovë.